E di se ndoshta me kohën jeni xhan, po po du me kallzu vetëm një histori të vogël. Një prej sebepeve çka ka ra sundimi i shtetit Osmanli, i cili 800 vjet e ka sunduar botën. Çka ka thonë? Çatëherë kur i kanë anashkalu punën e zanateve. Tregohet një histori se mundresh një anije, një anije mundresh në portin e Stambollit sodit në atë vakt, ku kanë kanën sa, dhe thot, 10.000 lira, lira kuqe. Dhe sa në atë kohë, Evropa i pas ka ofruë, me aprunë dhe thot, një anije për 200 lira. Apo mujni me matë këtë punë. 10.000 me 200. Ha, e njëta asot, të nash, ka përbohë dhe thot, me qëtë malë që ka përvjen pikines. Po hoqë, pëse be me punuën e kundra, kur e bini kundrë pikines, apo këtën, për 100 dinar. A këtu për me ndrejshë, për ndrejshë me 500. Teri kur kjo, te këtë erti sa vdishin ustalartë. Kur vdishin ustalartë, jo 10.000, po 50.000 lira edhe së ne blenë anije. Pse se më paqarën dëshme morë pitina. E njëta ato arte na, që ato një metet noja të cilat i kina pasin ati hupën, për shka? Për me morë lirë për dikujna edhe më smedit me qmue vlavin tanë i cilin të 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 dresh një sen, i cilin shumë ma i mirë se që shka vjen për jashtë. E mase kur hupët, atëherë ajë punon, ti dëshme punu për ta. E kjo histori, apo kjo luft ekonomike, dhe thot non stop, ashtë në bot. E na duhet më konë të menqëm, mësë me i harru e gjanat të cilat i kanë pasë babalartë të tonë, edhe zanatnat të cilat dhe thot i kina pasën, po me i rujtë ata. Pse? Se jetë ashtë e rëmullakt. Sot do shta nuk i amanesër, inshallah ki me pasë. E i menqëm është qaj, i cili din me rujtë edhe me majtë, që ata shka e kalonë në prindi vetë. Që e kalon ustahi vetë, që e kam su kur akon i vogël. Për këtë arsye, pra, lusë Allahun dhul gjelal me na i rujtë këto të mira, të cilat dhe thot i kemi, lusë Allahun dhul gjelal me na i rujtë këtë rinije, mësë me dalë më u daktise, më u shkep, na përdu një adhe më u tretë, lusë Allahun dhul gjelal me na i rujtë këtë din edhe këtë liri,